Mirëmbrëma për gjithë juve shikues të nderuar, po ndiqni drejt për drejt edicionin e mbrëmjes në të 7. Si gjithmonë gjatë edicionit do të jemi me trejat e fundit, pa humbur kohë, po e nisim me kryetitujt. Qeveria e Kosovës ndalon përdorimin e TikTokut në institucione publike, zyrtarët duhet të afshin aplikacionin nga pajisjet e shtetit. Ky vendim është marrë me qëllim të eliminimit të rreziqeve kibernetike. Kurti nga mbledhja e qeverisë thotë se kushtetuesja me rrëzimin e ligjit për byron zgjodhi të vonojë ndjekjen e krimit. Si çdo vit edhe sot, sërbët festuan Vidovdanin në Gazimestan, nuk munguan këngët nacionaliste, policia kontrollon pjesëmarrësit, largon simbolet provokuese, arrestohet një qytetar, megjithatë manifestimi ishte i qetë dhe pa incidente sipas këtij institucioni të sigurisë. Gjykata themelore në Prishtinë shpall fajtor 4 të akuzuarit në rastin e vrasjes së Oliver Ivanovićit, Nedeljko Spasojović, Marko Rošić, Dragiša Marković dhe Žarko Jovanović dënohen me 20 vjet burgim. Gjykata urdhëroi edhe shkatrimin e disa armëve të cilat u sekuestruan gjatë fazës hetimore. Austriaku Lukas Mandl fitoi sërish mandatin e deputetit të Parlamentit Evropian në një intervistë për të 7, tha se me largimin e Borrellit do të përmirësohet pozita e Kosovës. Thotë se vendit ju bë padrejsi me masa të cilat kërkon që të largohen sa më shpejt që është e mundur. Mbahet debati i parë presidencial mes Joe Biden dhe Donald Trump. Mbrëmjen e seancës nuk mungoi tensioni mes dyshës. Ish presidenti akuzohet për moral, gjërsa Trump i thot Bideni se nuk e dea as vetë se çka do të thotë. Marakli, këtë javë kemi fest. Për 15 vjet Bau. Festoj me zbritjen nga data 29 qershor deri me 10 korrik. Bau Market. Bau Shambull. Edhe këtë premte, si çdo vit më 28 qershor, sërbët morën rrugë drejt Gazimestanit për të shënuar atë që e quajmë festa e Vidovdanit. Ndonse ishin më të pak në numër, qytetarët sërb morën me vete simbole nacionaliste. Por, duke i kontroluar një nga një, policia e Kosovës ndaloi provokimin e në pranga ra një prej të pranishmëve. Adetin unesën të kryen edhe këtë vetë. Për humbjen që e festojnë, sërbët umblodhën sërish në Gazimestan për të shënuar Vidovdanin. E para se të nisin ritualet e zakonshme, ata fillimisht ju nështruan kontroleve nga ana e policisë Kosovës, njëherë në vetura. E më pas në detaje në hyrje të oborit. Askë 635 vjetorës munguan flamojt e simbolet nacionaliste të cilat u konfiskuan nga zyrtarët policor. Ma dedikujte dhe ju desh të shvesh bluzën. Autobusët po hynin brenda e kontrollët po vazhdonin. Në orën 13 nisën ritualet e kremtimit të Vidovdanit. Ndryshe nga hera tjera, këtë pramte para sërbve që ishin në numër më të vogël se zakonisht, foli mitropoliti kishës ortodokse në Malë të Zi, Joannike Miqoveç. Çdo javë dhe fest janë të mbushura me vendet e shajta dhe këtur në Kosovë, populli vjen nga të gjitha anët. Këtë edhe kemi pritër sepse Kosova ka fuqinë e ringjalljes, kjo është tokë e shajt, është Jeruzalemi ynë, është mbretëria jone dhe qellore dhe toksore. Pas këtij fjalimi, ceremonia përfundoi. Por si zakonisht serbët mund të ktheheshin prapa pa prohoritur dëshirën e tyre të paralizueshme. Teksa se cili po kalonte për të kthyer nga irdhi dikush që mbajti flamurin serb, u ndalua nga zyrtarët policor. Pas verifikimit nga ana të uniformuarve, ajo u shoqërua për në stacionin policor. Paraditën e së pramtës, qytetarët serb mbajtën mish për Vidovdanin edhe në manastirin e Graçanicës. Veç policisë ngjarja u përcollën nga zyrtarët e Kforit Sloven.
Akt vendim dënues ka marrë edhe gjykata themelore në Feriza i sot. Ky institucion ka dënuar me 59 vjet Burgim së Bashku, 11 akuzuarit në rastin e një ursi gropa, ku ishin sekuestruar edhe 67.5 kg heroin dhe 25.5 kg morfin dhe kodein. Shpallja e gjykimit është bërë të premtën nga kryetari i trupit gjykues Ilir Bytyqi, pasi më 25 qershor u mbajt seanca për caktimin e lartësisë së dënimit. Në këtë rast akuzoheshin Sahit Shabani, Afrim Dernjani, Zafer Sirkan, Valdrin Neziri, Besim Hyseni, Faruk Diri, Avdul Vehab Diri, Murat Jalmas, Halit Ires, Suleman Juruk, Mufail Shabani, Sevedin Dernjani, Atif Shabani, Selman Shabani dhe Samir Hyseni. Si pas akt akuzës, njëra nga pikat kryesore cila u morë për bazë në gjykatë është se të dënuarit pa autorizim në shtëpine të pandehurit Besim Hyseni, në fshatin Firaj, komuna e Shtërpsës dhe në shtëpine të pandehurit Mufail Shabani në rrugën Suksesi, në fshatin Varosh, komuna e Ferizajt, kanë prodhuar substanca narkotike. E për Sërbin e vrarë para 6 vitesh, Oliver Ivanovic, sot u nda drejtësia. 4 të akuzuarit, Nedeljko Spasojovic, Marko Roshiç, Dragiša Marković dhe Žarko Jovanović, u dënuan me 20 vjet burgim, gjersa nga akuzat u lirua Silvana Arsovic. 6 vite pritje, mbi 50 seanca e mbi 40 dëshmitarë. Ka që nevojetën trupi gjykuës që t'i jap një epilog vrasjes e politikanit serb Oliver Ivanovic. Shpallja këtij akt gjykimi bëri kryetari trupi gjykuës gjykatës Valen Kurtaj këtë të premte. 22 vite, 6 muaj burgim u dënuan të akuzuaj ku për se cilin dha dhe shpjegime. Shqiptan dënimi me burgim ka zgjatje prej 4 vite e 6 muaj. Spasojevic u dënua dhe me gjope 4500 euro për armbajtje pa leje. Ndërsa dënim pak më i rënd u shqiptua ndaj të akuzuarit Roshiç. Shqiptan dënim me burgim ka zgjatje prej 8 vite burgim. Enka 4 vite dënuan të akuzuarit Markoviç dhe Jovanoviç. Shqiptan dënimin me gjop, shumë prej 1500 euro, cili dënim duhet paguat në afat për 15 ditë dhe pas për të shmërisë këti e gjikim. Dënim nuk pati edhe për të akuzuarin Arsoveç, e cile u lirua nga akuza, kërsa akt gjykim refuzues kishte edhe për të akuzuarin Basara, pasi në seancën e kaluar prokurori i shtetit është tërhequr nga djegja penale. Gjykata urdhëroi edhe shkatrimin e disa armëve të cilat u sekuestruan gjatë fazës hetimore. Armë Kalashnikov, AK-47, e kalibrit 7x62, x39mm. I kënaqur me akt gjykimin u shpreh avokati njërës prej ato akuzuarve që u lirua nga akuza, i cili pati edhe një krahasim interesant. Rasti i njohur Ivanovic, por nga niveli i misterit dhe i enigmës, mund të krahasohet edhe me rastin e vrasjes së presidentit Amerikan Kennedy. Edhe avokati tjetër Tom Gashi, cilësoj pozitiv vendimin, mirë për vërejtje kishtë për dënimin e ishpolitëve për mbajtje paleje. Ish polistë e Kosovës që kanë punuar në veri, të gjithë këta që janë shpallur fajtor, janë dënuar për vepra penale jashtëzakonisht të rënda, apo sa qështë sa i përket armbajtive pa leje dhe për Kalashnikov, për granata hedhës, për qështje të tjera, gjykata i ka shpallur fajtor dhe i ka dënuar me gjobë. E mbrojtësit e të akuzuarve të tjere që dënuan, pra e lajmruan ankesë në shkalla tjera. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës ka njoftuar se RPG nga Lugina e Preshevës është duke i vazhduar kërcënimet me jetë ndaj gazetarit Vullnet Krasniqi. Këto kërcënime ai ka bërë nëpërmjet videove të publikuara në TikTok, duke thënë disa herë se planifikon ta vrasë gazetarin. Mos mund të më arrestoni kur heq, e 700.000 vjet harojni këtë. A Vullnet Krasniqi, ty të kam tregu se dhe syt kam e t'i djek cigare, mos gabo medal. Ka thëna e ndër të tjera në njën nga videot e publikuara. Lidhur me këto kërcënime, ka reaguar sërisht AGK-ja. AGK-ja i bën thirje të gjithë personave publik që dhe mos kontribuar.
kontribuoj në gjuhën denigruese ndaj gazetarëve, pasi që siguria e tyre fizike vazhdon të jetë sfiduese në Kosovë me theks të veçan nga mungesa e shqiptimit të dënimeve meritore për sulmuesit e kërcënuesit, thuhet në njoftim. Kësaj ra dhe jo mediat, por një institucion i drejtësis është goditur nga ekzekutive. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka komentuar vendimin e gjykatës kushtetuese rreth ligjit për byron, duke thënë se kushtetuesja vendosi që tavonojnë ndjekjen e krimit. E veç për zhvillimet brenda vendit, shefi qeverisë gjatë mbledhjes komentoi edhe ato në dialogun mes Kosovës e Serbisë. Në ditën e fundit të javës, qeveria mbajti mbledhjen e 211. Disa pika të rendit të ditës priteshen që të shqyrtoheshin nga pjestaret e ekzekutivit. Por para kësaj, kryeministri Albin Kurti foli rreth takimit të dështuar në Bruxelles me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ai tregoi se aktualisht nuk ka mirëbesim në dialog. 39 persona të atij grupi nga 27 të identifikuar qartë, ndodhen në listën e kërkimit ndërkombëtar nga Interpoli. Për aq kohë sa Radojčić dhe grupi i tij është i lidhë dhe i mbrojtur në Serbi, nuk ka mirëbesim në dialogun për normalizim. Hera e parafundit, kur u takuam, ishte 14 shtatori i vitit kaluar. Vetëm 10 ditë pas atij takimi, ndodhi sulmi në Banjsk. Kësaj here, një ditë pas takimit, Serbia ndaloi mbajtjen e festivalit tradicional kulturor Mirdita Dobardan. Kurti nga këtu folje dhe për vendimin e gjykatës kushtetuese për ta shpallur të pavlefshëm ligjin për byron shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës rrëzoi që të dy ligjet, duke zgjedhur kësaj të vonoj ndjekjen e krimit ta vonoj reformën tonë. Në këtë mbledhje, nga Ministria Punëve të Brendshme u kërkua miratimi strategjisë shtetërore kundër drogave. Zgjidhja shtjellon problemet me të cilat shoqëria e Kosovës ballafaqohet aktualisht në fushën e drogave, duke filluar nga prezenca e drogës, kërkesat në rritje, dëmet që shkaktohen nga droga, si dhe nevojën për ngritje të përgjithshme të kapaciteteve institucionale në hetimin dhe luftimin e kësaj bukurie. Kjo gjeti mbështetje nga kolegët. Po të njëjtën përkrahje, por për një draft tjetër e kërkoi edhe ministri i financave Hekuran Murati. Strategjia punësimit për periudhën 2024-2028 është multisektoriale dhe ka për qëllim kryesor rritjen e nivelit të punësimit dhe sigurimin e një tregu të punës të drejtë dhe gjithë përfshirës. Edhe kjo pikë e rëndit të ditës u miratua. Në këtë mbledhje u miratuan të gjitha pikat e parapara. Për pranim propozitën e lartë të kategorisë drejtuese. Nga kjo mbledhje, veç u komentuar atë zhvillimeve në vend, u marë edhe një vendim. Qeveria ka ndaluar përdorimin e TikTok-ut në institucione publike. Zyrtarët e shtetit duhet ta fshin aplikacionin nga pajisje që i takojnë institucionit. Por një llogari në këtë rrjet social, sa po e kishte hapur Universiteti i Prishtinës. Arsyet se përse duhet të zgjidhet Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina për të studiuar, po i bëjnë të ditura përmes TikTokut. Ky institucion publik është ndër të rrallat që posedon llogari në këtë rrjet social e që promovon punën e tij tash e 4 muaj këtu. Por kjo nuk pritet të ndodhë për shumë gjatë. Për ndalimin e funksionimit të shërbimeve të rrjetit social TikTok në të gjitha institucionet e Republikës Kosovës, me qëllim të eliminimit të rreziqeve të sigurisë kibernetike nga përdorimi i rrjeteve sociale TikTok. Miratimin e këtij propozimi e kërkoi zëvendës ministri i Brendshëm Bardhel Dobra në mbledhjen e qeverisë këtë të premte. Ministrojnë rrjete shtetërore të komunikimit që të vendosin kufizimet e nevojshme teknike për ndalimin e funksionimit të shërbimeve të rrjetit social TikTok në ambientet zyrtare të punës. Po ashtu, të gjithë zyrtarët publik janë të obliguar që në pajisjet zyrtare të largojnë aplikacionin TikTok dhe skedarët apo fajlat instalues të tij. Kolegët e tij e miratuan këtë propozim. E se do të respektojnë një vendim të tillë, e konfirmoi Irfan Ikçi nga zyra për media e UP-s. Ndër rreziqet kryesore që mund të përballen institucione publike gjatë përdorimit të TikTokut janë sulmet kibernetike. Përgjithsisht TikToku, përveç e paraqet rrezik nacional,
edhe rrezik nacional kryesisht paraqet për shkak të rrezikeve të shpionazhes, pasi që TikToku mundet me pas qasje në të gjitha mikrofonat, kamerë. Ai ka treguar disa metoda që qeveria mund t'i përdor për t'ja pamundësuar institucioneve publike përdorimin e këtij rrjeti social. Ndalimi është bërë përmes metodës MDM ose Mobile Device Management, ku është ndaluar përdorimi i TikTokut në pajisje të që jo në pronësi të qeverisë. Ndalimi i TikTokut që është në pronësi kineze ndjek shembullin e disa vendeve të Bashkimit Evropian që kanë vepruar njësoj. Para se të vinë në mbledhje, tri nga ministrat e qeverisë Kurti ishin në një ngjarje tjetër. Hekuran Murati, Arbërjena Gavsi dhe Arben Vitia morën pjesë në nënshkrimin e marrëveshjes me Bankën Botërore, me të cilën MSH-ja dhe Mashti përfitojnë 40 milion euro mbështetje. Udhëheqës të tri dikastereve u bën bashkë një tryezë. Ministrave të shëndetësisë e arsimit u kumtoi një lajm të mirë ai financave. 40 milion euro do të përfitojnë në bazë të disa projekteve që synojnë përmirësimin e shërbimeve për qytetarët. Ishte ministri Murati ai që dha më shumë detaje rreth kësaj marrëveshje. Këto marrëveshje në total kapin vlerën 37.2 milion euro dhe 2 milion dollar amerikan financim në formë granti, prej të cilave pra 18.6 milion euro janë kredi për financimin e projektit qasja gjithë përfshirëse e Kosovës për forcimin e sistemit të shëndetësisë, si edhe 18.6 milion euro kredi e 2 milion dollar grant për financimin e projektit edukimit dhe kujdesin e fëmirin e hershme për kapitalin njerëzor të Kosovës. Për dobitë e këti projekti foli Ministri Shëndetësis Arben Vitia. Për mes këti projekti, Ministria Shëndetësis ka mësuar ekspertiz profesionale nga ekspert ndërkomtar dhe lokal në hartimin e ligjeve, shëndetësi, komunikim, por edhe asistencë administrative. Ministria Shëndetësisë dhe Qeveria Republikës Kosovës tani janë duke punuar në një strategji për e-shëndetësinë. Përveç në sektorin e shëndetësisë, qytetarët do të përfitojnë edhe në atë të arsimit. Ky projekt do të përmirësoj aksesin e arsim cilësor dhe do të siguroj që çdo fëmijë të ketë mundësi për të arritur potencialin e tij të plotë nëpërmes të përfshirjes edhe në edukimin e hershëm, pa marrë parasysh sfidave me të cilat ballafaqohen familjet. Ndërsa Massimiliano Paolucci, drejtori i zyrës së Bankës Botërore në Kosovë, tha se me këto projekte synohet të përmirësohet shkollimi i fëmijërisë së hershme. Kur përfunduan shpjegimet, u nënshkrua dhe marrëveshja milionshe. E sa miliona investime i humbi Kosova, saksisht nuk e di, mirë po eurodeputeti austriak Lukas Mandl është i bindur se vendi nuk e meriton të tivuan të pasojat e masave të vendosura nga Bashkimi Evropian. Mandl u shpreh i bindur se ato do të largohen shumë shpejt, duke deklaruar se edhe largimi Borrellit si përfaqësues i BE-s do të jetë në favor të vendit. Mandati i ri me qëndrime të vjetra. Lukas Mandl, i cili sërish fitoi një ulse në Parlamentin Evropian, vazhdon të besoj se Kosova punoi shumë këto vite. Kësisoj austriaku mendon se largimi Josep Borrell nga pozita aktuale do të jetë në favor të shtetit më të ri në Evropë. Kosova është kampion për vlera demokratike që ka treguar në krahasim me vendet e tjera në Ballkanin Perëndimor. Kosova është qartë asje para dhe kjo është nënvlerësuar në raportin e Borrellit. Me një çasje direkte po them që shpresoj se nuk do të kemi nevojë që të diskutojmë më për politikat e Borrellit, karshi vendeve të Ballkanit Perëndimor. Jo vetëm Borrell, por krejt Bashkimi Evropian gaboi veç kur konsideroi vendosjen e masave ndaj Kosovës sipas eurodeputetit austriak. Këto masa kanë qenë të gabuara që nga fillimi. E kam thënë këtë që nga fillimi, madje kam qenë i shokuar që Brukseli veç i ka konsideruar për të vendosur masa ndaj Kosovës dhe duhet të largohen sa më parë për shkak të një analize racionale dhe të bazuar në fakte. Madje Mandl thot se dhe vendimi i qeverisë për ndalimin e përdorimit të TikTokut është në frymën e BE-s. That's why I appreciate this decision of the Republic of Kosovo. I pyetur nga të shtatë nëse synon që të bëhet raportues për Kosovën në institucionin pjesë të cilit është, Mandl pati këtë përgjigje. Është e pamundur ta dish sot se kush do të jetë raportues për Kosovën, mirë po pavarësisht se kush do të jetë raportues dhe cili grup politik do të marrë përsipër këtë detyrë, patjetër që unë do të jem besnik për Kosovën. E lidhjen e tij me Kosovën e dëshmoi veç të tjerash edhe me këtë fjalë në shqip. Thank you for your interest. All the best. Faleminderit.
E për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë është deklaruar zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano. Ky e komentoi për gazetën Express largimin e shefit të qeverisë Albin Kurti nga Brukseli pa takim trilateral, duke thënë se kjo ishte më parë në rregull. Siç e kemi paralajmëruar të hënën dhe siç ka qenë rregulla në të kaluarën, kemi llogaritur në një takim trepalësh për fat të keq kryeministri Kurti nuk ishte gati për të. Sa i përket planifikimit të ardhshëm, e vetmja gjë që mund të konfirmojmë është ajo që tha përfaqësuesi i lartë të mërkurën, se do të ketë takime të krye negociatorëve javën e ardhshme në Bruksel. Ambasada e Britanisë së Madhe në Shqipëri ka njoftuar se Nicolas Sabat do të jetë ambasadori i ri britanik. Në njoftimin e ambasadës britanike bëhet e ditur se Sabat do të nisë punën e tij në Tiranë në shtator të këtij viti. Ai ka punuar në Evropë dhe Lindjen e Mesme dhe sjell një përvojë të jashtëzakonshme edhe si ambasador i madhërisë së tij në Kosovë, thuhet në njoftim. Abot ishte ambasadori Britanisë në Kosovë deri në fund të shkurt të këtij viti për t'i liruar vendin ambasadorit të ri Jonathan Hargreaves, i cili postin e mori më 5 mars. Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës i ka dorëzuar dje zyrtarisht kërkesën kryesisë së kuvendit për vendosjen e shtatorës së Leotrim Mahmetit në oborrin e kuvendit të Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur deputeti Abdullah Hoti, i cili e ka publikuar kërkesën në llogarinë e tij në Facebook. Hoti ka thënë se vendosja e shtatorës së njëjtë në oborrin e kuvendit të Kosovës do të shërbejë si një mënyrë e denjë për të memorializuar të kaluarën e rënd të Kosovës dhe për të përkujtuar sakrificën e rreth 1000 fëmijëve të vrarë gjatë luftës së fundit. Pas marrjes së pëlqimit të familjes Ahmeti, ne kërkojmë nga autoritetet e kuvendit të Kosovës që të ndërmarrin hapat e nevojshëm për të realizuar këtë kërkesë dhe për të krijuar përgjithmonë historinë e rënd të kombit ton. Gjithashtu dëshirojmë të informojmë publikun se do të angazhohemi që e njëjta shtatore të vendosët edhe në kryeqendrat e vendeve të rëndësishme përëndimore, ka shkruar Hoti. Shikues së nderuar, kemi arritur kështu në pjesën e dytë të fokusit, bashkë do të jemi edhe me disa ngjarje të tjera, veçojmë dy nga to. Hapet pishina e Gërmisët ishte papagesë për spati interesim flet shpëtimtari i cili për 24 vite ndihmoi qytetarët të mos fundosen. Nesër nis faza eliminuese në Euro 2024, nesër do të luhen dy ndeshjet e para të 1-8 të finales. Një vetur ka përfunduar në një grovë të madhe në lagjën Aktash në Prishtinë pas një aksidenti trafiku në rrugën nga Zmend Zajmi që ka ndodhur para pak kohe. Sipas dëshmitarëve, në aksident janë përfshirë dy vetura dhe një kombibus. Në vendngjarje kanë arritur zjarfikësit dhe autoambulanca, dyshohet se ka të lënduar. Fundi muaj i qershor u shënua me hapjen e pishinës së Gërmisë. Ndonë se hyrja sot ishte falas, nuk pati shumë të interesuar për të freskuar në këtë hapsir. E për televizionin të shtatë është deklaruar shpëtimtari i cili për 24 vite radhazi intervenoi që vizitorët të mos fundosen në pishinë. Ka 24 vite prej kur është në shërbim të qytetarve. Çdo kush që ka nevoj për ndim gjatë notit, shpresat i mban tek Tefik Fazliu. Në pishinën e Gërmis, thot se pati shumë raste kur ju desh të intervenonte bashkë me kolegët. Që nga 2004, jo me dhjetra, po me mija e mija qytetarë kam pas nevoj edhe, do më thonë, gjithë kemi kry detyre me suksesin më të lartë. Por, si pas Fazliut, asnjëherë që nga hapja e kësaj pishine, nuk ka pasur raste që përfunduan me fatalitet. Asnjë qytetar nuk është mbytë në ujë. Ka dezinformata prej matë ndryshmeve, të cilët të thonë se
në pishinën e Gërmis, zdo herë i han nga 2, 3, 4, 5, 6 qytetarë, që nuk është e vërtet, absolutisht, për këto 24 vitet e mija. Kjo e premte 28 qershorit, shënoi edhe hapjen e pishinës për këtë sezon. E për këtë po thonë se janë të përgatitur mirë. Është një vend shumë atraktiv, shumë tërhes për qytetarë, është një vend që qytetarët e Prishtinës e kanë vend freskimin më të mirë. Ani pse hyrja ishte falas, jo shumë qytetar vendosën ta vizitojnë këtë të premte. Dukshëm kishte më shumë fëmijë të cilët ishin të lumtur për hapjen e saj në verën e nxehtë. Mzu shumë që ju mund pëshi e Gërmish. Nga ndërmarja Sport Marketing që menagjon pishinën e Gërmis, gjatë ditës u deklaruan se çmimet do të jenë të njëjta sikur vitin e kaluar, 2 euro për fëmijë e 4 për të rriturit. Ndërrojmë temë, flasim për zhvillimet nga bota. Mbrëmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u zhvillua debati i parë presidencial mes presidentit aktual Joe Biden dhe ish-presidentit Donald Trump. Mes tyre pati akuza, kritika e madje nuk mungoi as tallja. I 46-ti përballë të 45-tit. Presidenti aktual i SBA-s u ballafaqua në debatin e parë presidencial me paraardhësin e tij Donald Trump. Të relaksuar dukeshin kur filloi e më të tensionuar me njëri tjetrin u pa në vazhdim të debatit. Gjatë kohës o Joe Biden po fliste për gjendjen me emigrantët e paleshëm në kufirin e SBA-s me Meksikën, u ngatrua në një moment. Njerëzit që vinë për ta kaluar kufirin në mënyrë të leshme, është më mirë se kur Trump u largua nga pushteti, dhe unë do të vazhdoj që të lëviz drejt ndalimit të plot. Nisme në plot në lidhje me haq që do të bëjmë më shumë patrullim kufiri dhe më shumë oficer për azel. Look, if we finally beat Medicare, e kur i ofrua mundësia kandidatit republikan për koment, Trump e shfrytëzoi për tallin ndaj tij. Unë vërtet nuk e di se çfarë tha ai në fund të fjalës së vet. Nuk mendoj që e di as ai. Me tallje jo, por me akuza jo kundërpërgjigj kandidati demokrat rivalit të tij. Mendo për të gjitha dënimet civile që i ke, krimet me të cilat ende ngarkuhesh. Sa miliard dollarë i ke borxh në dënime civile për prekje seksuale të një gruaje në publik, për bërjen e një vargu të plot të gjërave, për seks me një hyll pornografik, për dirisa gruaja jote ishte shtatzën, dua të them, për çfarë po fleti, te e ke moralin e një macë të rrugës. Gjatë kohës a fliste Biden, Trump bën televizje pahuese me kokë. E temë nxehtë në këtë debat ishte edhe çështja e abortit, ku Trump tha se do të varet nga vetë shtetet, kurse Biden e quajti se vendim që duhet të merren nga mjekët dhe jo nga politikanët. Nuk do ta bllokoj. Të gjithë donim që të rikthenin. Ne e hoqëm dhe të gjithë e donim. Tashmë shtetet e kontrollojnë. Është vota e njerëzve. Unë besoj në jetën e nënës. Gjatë mëshme se çfarë ke bërë. Ka gra dhe vajza të reja që kanë vdekur. Ka shumë gra të reja që përdhunohen nga bashkëshortet. Është shësharake të mos bësh asgjë për këtë. Vendimi duhet të merret nga mjekët, jo nga politikanët. Nuk jemi të gatshëm për abort të vonshëm. Do whatever you want. Kjo temë të tjera që diskutuan bën që në SBA të përflitet se demokratët e mendojnë edhe ndryshimin e kandidatit për president. Tani sjellim një zhvillim nga gastronomia në vend, është kompani globale, tani do të jetë e pranishme edhe në Kosovë. Familja Foleja sjell restorant Vapiano, një kompani e njohur për qasjen unike ndaj kuzhinës italiane, duke sjell freski, cilësi dhe shije të pasura në çdo pjatë në 30 shtete të botës e me mbi 300 lokacione të ndryshme. Me një reputacion të ndërtuar mbi freskin dhe cilësin, Vapiano sjell një eksperiencë kulinare që nuk gjendet lehtë në tregun lokal. Një pjesë e veçante për vojës Vapiano është kuzhina e hapur, ku mund të shihni kuzhinierët teksa përgatisin ushqimin tuaj me pasion dhe përkushtim. Familjes Foleja i shtuar edhe restorant Japanos, një emër globalisht i njohur për kuzhinën e tij autentike japoneze. Me një përkushtim të veçantë ndaj cilësisë dhe autenticitetit, Japanos synon të sjell një copës të vërtet të Japonisë në zemër të Kosovës. Restoranti ofron një menu të pasur dhe të larmishme, e cila përfshin gatime tradicionale të përgatitura me përbërës të freskët.
Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju rikujtoj që trejat e fundit vazhdimisht në kohë reale gjeni edhe në portalin gazetaexpress.com. Unë si gjithmonë juve ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë dhe miru pafshim.